Këshilli për rregulloren, mandatet dhe imunitetin shqyrton nesër dosjen e deputetes Olta Xhaçka për konstatimin e pavlefshmërisë dhe mbarimit të mandatit të deputetes socialiste. Ndaj zonjës Xhaçka ka një vendim të Gjykatës Kushtetuese, të cilin Radiotelevizionin Shqiptar e risjell në këtë kronik, që mban datën 18 janar 2023. Plotë 14 muaj më parë, Gjykata Kushtetuese vendosi pushimin e çështjes, pasi një e pesta e deputetëve të kuvendit, pjesë e opozitës, kërkuan shfuqizimin e vendimeve të parlamentit, i cili nuk miratoi raportin e Partisë Demokratike, që pretendon se deputetja Olta Xhaçka ishte në papajtueshmëri të ushtrimit të mandatit të saj për shkak të statusit që kishte përfituar familjari i saj. Në 18 janar të një viti më parë, Gjykata Kushtetuese e pushoi gjykimin e çështjes pasi më parë sipas kësaj gjykate do duhet të shprehet kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Vetë kryetaria e gjykatës në daljen e saj publike para mediave për herë të parë për vitin 2024, kur u pyet për mandatin e Olta Xhaçkës, dha këtë përgjigje. Të vësh në pikë pyetje zbatimin e vendimit të Gjykatës Kushtetuese është e paimagjinueshme në një shtet i gjallë. Sot jemi në kushtet kur pas 14 muajsh parlamenti njoftoi se do të shqyrtojë në Këshillin e Mandateve, që drejtohet nga Lindita Nikola, çështjen Xhaçka. Këshilli për rregulloren, mandatet dhe imunitetin përbëhet nga 10 deputet në përfaqësim të barabartë mes shumicës dhe pakicës, i cili verifikon mandatin e deputetëve. Ngjarja mes fond të pastër politik u riaktivizua në sytë publikut kur në 26 mars të këtij viti, kryetaria e kuvendit i ktheu përgjigje deputetit të opozitës Gazmend Bardhi, i cili i kërkoi parlamentit të mos bëhet mburoj për ish-ministren Olta Xhaçka. Kryetaria e kuvendit njoftoi dy javë më parë se Këshilli për legjislacionin ja kishte kaluar çështjen Këshillit të mandateve. Të hënën, përballë njëri tjetrit në këtë Këshill, do të jenë deputetët Bledi Çuçi, Gazmend Bardhi, Enkeli Dalibej, Ervin Saliani, Klotilda Bushka, Arben Pullumbi dhe Ermoni Rafelaj.